Kastrati Group nënshkroi një marrëveshje bashkëpunimi me Fakultetin Ekonomik të Universitetit të Tiranës. Marrëveshja shënoi një hap të rëndësishëm drejt përmirësimit të lidhjeve mes botës e biznesit dhe arsimit. Studentët ekselent të Fakultetit Ekonomik do të kenë mundësi të punësojnë në kompanitë e Kastrati Group, si dhe të përfitojnë bursa e studimi. Ky bashkëpunim synon të kontribuojë në formimin e studentëve për të bërë ata gati për sfidat e tregut të punës. Dekani i Fakultetit Ekonomik Dori Kule shprehu bindjen se marrëveshja është një mundësi e mirë për studentët dhe stafin akademik. Studentët tanë do të kenë mundësin që në kompani të Kastrati Group të realizojnë internshipet, të punësojnë në rastet kur ka oferta punësimi studentët e mirë dhe të ekselencës, të kenë mundësi të financojnë dhe të mbështeten me bursa studentët e mirë kur ka interes kompania. Kastrati është një ndër grupet më të rëndësishme në vend i specializuar në sektor të ndryshëm të ekonomisë, si në infrastrukturë, fushën energjetike, ndërtim, shërbimet financiare dhe sigurimet. Kjo marrëveshje me Fakultetin Ekonomik është një mundësi dhe dere e hapur për studentët, të cilët do të kenë mundësi të marrin eksperiencën apo edhe të punësojnë në kompanitë e Kastrati Group. Për ne, edukimi është një nga shtyllat kryesore të përgjegjshmërisë sociale, aq më tepër me Fakultetin Ekonomik, që është shtylla e arsimit të lartë në Shqipëri. Ne jemi në 7 industri të ndryshme, ne vim me një institucion financiar siç është Alpsig, një nga kompanitë më të fuqishme në tregun e sigurimit, vim me hidrokarburet, në fushën e energjisë, jemi një histori suksesi me aeroportin internacional të Tiranës. Investimet që do kryeshin deri në vitin 2040 janë kryer për tre vjetorin e parë të menaxhimit të aeroportit. Angazhohemi që në kompanitë tona, Fakulteti Ekonomik, studentët e këtij fakulteti, profesorët e këtij fakulteti të kenë dyert e hapura. Ky bashkëpunim ofron një stër mundësish për studentët e Fakultetit Ekonomik, duke filluar nga praktikat mësimore në mjediset e punës të Kastrati Group, pjesëmarrje në studime tregu që do të zgjerojnë horizontet e tyre akademike dhe profesionale, si dhe vizita edukuese në kompanitë e grupit. Përmes kësaj marrëveshje bashkëpunimi, Kastrati Group dhe Fakulteti Ekonomik synojnë ndërtimin një marrëdhënie të qëndrueshme dhe të dobishme për të gjithë palët e përfshira.